edhe zyrtarishë 60% e 20.000 votuësve që rezikojnë të fshin nga lista gjithore janë shqiptarë. Partit në pushtet thonë se ka përparim në bisedime. Sektori civil ka përgadit një dokument me propozime dhe masa konkrete që do të ndihmonin vendin për te kalimin e krizës. Gjukata apelit ka refuzuar ankesën e prokurorisë speciale që gjukatës si Aleksandra Pop Stefania të mos shqyrtoj lëndën Fortesa. Deputetët e BDI si ikin nga sala ku debatojët rishikimit të bugjetit, ndërsa mandamentet e pëdëshës nuk pranohen. nderuar, mirë se vini në edicionin qëndrori informativ këtu në televizionin Shenja. Gjatë bisedimeve të soqme të përfaqësues dhe partijak në Përgjino janë konfirmuar edhe zyrtarisht dyshimet se nga lista prej 20.000 20 votuës dhe fiktiv, 60% janë shqiptar të cilët janë përkosi, të cilët përkosisht jetojnë një ashtë vendit. Nga bëdhe i a ja thanë se nuk do të pranojnë fshirjen e këtyre votuës dhe pasi që pas tyre bëhet fjalë për me të drejt vote dhe ligjërisht atyre nuk mund të mohohet kjo e drejt. Tem qëndrore e bisedimeve mes skatër partive më të mëdha në përgjino lidhur me temën e listës e votuazve, mbeten rrëdh 20.000 votuazit e dyshuar si votuaz fiktiv të cilët lësë dhe mëja opozitare ka kërkuar, ndërsa vëmëro dhe pëmëne ka pranuar që të fshihen nga lista e votuazve. Sot edhe zyrtarisht të konfirmuan dyshime që dëritani që arkuloni në përkoloaret partijake se 60% e këtyre votuazve janë shqiptar të cilët janë me banim të përkoshëm jashtë vendit. Këtë informate konfirmuan përfaqësuesit e dy partive në pushtet Nikola Todorov nga Vëmëro dhe Pëmëne e dhe Artan Grubi nga BDI. Vëdojot një zbira që kësë pisok? Në pjesën e listës së votuazve, ajo që pa sot është se redhë dy të tretat e këtyre personave që lësë dëmë kërkon t'i fshi janë shqiptarë, ndërsa të tjerët janë Macedonas, Turqë, Romë dhe të tjerë. Me këta nuk mund të mos të nënvizoi se edhe njëherë u dëshmua i gjithë ma shtrimi i lësët dë gjatë kësaj periude se gjoja vëmëro dë pëmëne duke keqë përdërur listën e papastruar i ka fituar zgjedhjet. Nga BDI thanë se nuk do të pranojnë fshirin e këtyre votuezve pasi si pas tyre, bëhet fjalë për qytetar me të drejtë vote dhe ligjerisht atyre nuk mund t'ju mohohet kjo e drejtë. A lësë dhe maja nuk uh, duhet që të bindet, që këto votues janë egzistues, që këto votues janë shqytetar dhe kanë të drejten e votës. Prandaj, me kontrolat të cilët do bëhe në teren dhe me verifikimin e drejtës e votëhe, do të bindën që të gjithë këto uh, votues janë në fakt votues të regu dhe duhet të jenë pjesë e uh, listës gjëdhore. Në nuk do të lëshojnë e pepë? Po, ne nuk do lëshojnë pepër ashtu e se ato janë votues real, ato janë qytetarë të Republikës Macedonisë, dhe pra fërsejsh nga 39.502 votues, diku të 65% të tyre janë shqiptarë. Përfaqësuesit e dy partive në pushtet me gjithë të dollën me vlerësime pozitive nga bisedimet e sotme dhe thanë se është shënuar përparim më i matë se si një dit më par, nga LSDM dëmë me qëndrimet e kunder ta nuk shojnë përparim të matë në bisedime, ndërsa akuzojnë partit në pushtet se nuk janë të gachme për zgjedhje fer. Renata Dreskovska nga LSDM tha se nuk do të lëshën për nga kërkeza për të fshirë 20.000 votuesit nëse nuk konfirmohen ose nuk paracitën vetë për të regjistruar në listën e votuesve. Në që si lica, ne mështë zhete... Do me dhënë të gjithë njerëzit që nuk mund të gjinden në kontrolin për mes pyetësorit të këshëzës gjatë kontrolit në teren, ose nuk do të paraciten gjatë periudës të cektuar, nuk do të mund të jenë në listën e votuesve. Maqedonisi nevojitet një lisë votuesisht që do të garantoj se nuk do të këtë keqë përdorim të të drejtës o votës, dhe një lisë ku nuk do të kemi situat ku njerëzit e tjerë do të votojnë për votuesit fiktiv. Todorov dhe grupi thanë se ka përparime edhe në bisedimet për reformën në media, si pas përfaqësuesi të vëmëro të pëmënejes, problematike mbeten vetëm dënimet të cilat kjo parti kërkon të ule në një euro, ndërsa si pas tyre, lësë dëmë, kërkon dënime më të larta për gazetarët dhe mediat. Teksa politikanët po tentojnë të miratojnë dhe një plan për dalje nga kriza, sektori civil tashmo ka përgaditur një dokument me propozime dhe masa konkrete në se cilën fush që do të ndihmonin vendin për te kalimin e krizës. Nbi 20 organizata dhe ekspert të kërkuan nga partit që të usigurojnë një vend në tavullinën e bisedimeve ose të pakton dokumenti tyre të jetë piknisje kryesore për demokratizimin e vendit. Sektori civil propozon reforma urgjente në gjyqësor, në media, në zgjede dhe disa fushat të tjera, që do të ndihmonin vendin për dalje nga kriza politike. Në përmjet një dokumenti që do të dërgohet partive në bisedimet e përzhinos, organizatat jo qeveritare dhe ekspertët fillimisht kërkuan formimin e një reparti special, në mënyrë që është blokohet puna e prokurori speciale. speciale. Mendimi për formimin e një sektori special është shumë i përhapur dhe unë si gjykatë mendoj se kjo duhet realizuar së më shpejt në interes të efikasitetit gjytsor dhe daljes nga kriza. Ne vazhdimisht po sillemi në rreth derisa nuk kemi ndonjë vendim gjyqësor qoftë, por me arsyetime të bazuara vazhdimisht do të kemi probleme rreth veprimeve të gjykatës dhe vlerësimeve për varshmëri. Do kisha përmendur dhe gjykatës kushtetuese e cila duhet të mendoj mirë për veprimet e saj. Veprimet selektive nuk janë qasje mirë. Ndërko ekspertët e fushës mediatike kërkuan largimin e tërsishëm të reklamimit politik, në mënyrë që politikanët mos të kenë asë një pik të përbashkët me krye redaktorët e televizionave, e kjo do të hapë të rrugën për raportim të pa anshëm. Ka politiqë këto Reklamimi politik duhet të largohet tërsisht kjo pasi që kryon lidhje mes pronarëve dhe partive që pengojnë gazetarinë e pavarur. Propozojme dhe mënyrë për organizimin e agjensisë e medjave që do të pengon të partizimin e kti trupi dhe kështu partizimin e vendimeve të ti. Një pre pikave kryesore në bisedimet në përzhinë, organizimi i zgjedeve të drejta dhe demokratike, propozohet të realizohet duke vazhduar puna intenzive e këshëzës për pastrimin e listës zgjedhore. Filimisht kërkohen reformat zgjedhore e më pas saktimi i datës e zgjedeve. Një prej propozimeve të ekspertëve të zgjedeve ishte që votimit të bëhet me listat të hapura. U kërkua edhe ndërrimi i sistemi të votimit në diasporë. Me këto propozime për dalje nga kriza, sektori civil shpreson për një vend në tavolinjen e bisedimeve, apo të pak të në dokumenti që ata e kanë përpiluar në konsultim me ekspert të secilës fush, të jetë piknisje e mire e bisedimeve politike dhe reformave që do të viojnë. Lëvizja për reforma në PDSH ka drejtuar një letër të hapur ambasadorëve të SHBA-s dhe Bashkimit Evropian në Shkup, Ivo Rav dhe Jace Bailey, të dërguarit special të Gjermanisë Johannes Handel, si dhe zëmbëndës ndihmës sekretare amerikane të Shtetit për Evropë dhe Azi Victoria Nuland. Në letrën, në letrën e tyre, partia Zia Dinselës kërkon formimin e një qeveri e të ekspertëve, e cila do të ketë prioriteti implementimin e reformave reale dhe përgaditjen e terenit për zgjidhjet të ndershme dhe të lira. Si pasyre që ështja kryesore që rënon kredibilitetin e zgjidhjive, aktualisht është lista zgjidhjore, dhe nëse nuk pastrohet, do të përsëritet manipulimi i zgjidhjive. Refuzot kërkesa e prokurori speciale publike për të mos lejuar gjukatës e në Aleksandra Pop Stefania që të meret me shqyrtimin e lëndës fortesa. Gjukata apelit ka vlerësuar si të pa bas për të e speciales se gjukatës ja Stefania ishte e afert me vëmëro dhe pëmënen. Ndërsa në këtë rast, gjyqësor pohetohet ish ministria Gordana Jankulovska. Gjukata apelit ka refuzuar ankesën e prokurorisë speciale publike që gjukatës ja procedurës para prake, Aleksandra Pop Stefania të hiqet nga shqyrtimi lëndës fortesa. Duke vepruar në basta ankesës e prokuroris për ndjekje të veprave penale që dalin nga ndjekja jo ligjore e komunikacioneve, Kundër vendimit të kryetarit e gjukatës penale, gjukata e apelit shkup, sot ka dorzuar vendim me të cilën ankesa e prokurorisë speciale refuzohet si e pabas, ndërsa pranohet vendimi gjukatës të shkallës e shkallës që të mos pranohet ankesa për heqe nga lënda e gjukatës i si të procedurës para prake. Ndërkaq, nga Prokuroria Speciale janë përgjigjur se në tërsi e respektojnë venimin e gjykatës sa apelit që të mos hiqet nga lënda gjukatës ja si Aleksandra Pop Stefania nga rasti fortesa. Në lidhje me procedurën e të dyshuarve, e njëta si pastyre do të vazhdoj ashtu si që është para par me ligjë. Prokuroria speciale publike më 23 qërëshor gjatë madjes në pyetje të ishë ministres për pun të brendshme Gordana Jankulovska kërkoj që të hiqet nga lënda gjykatës ja pop Stefania për arsye politike. Nga se Jankulovska është e punsuar në vëmëro dhe pëmëne, pa ashtu edhe bashkëshorti i gjykatëses. Kryetari gjykatës të melore Shkupi Shkup refuzoj këtë kërkes pas shka prokuroria speciale u ankua në gjykatën e shkallës së dytë, i cili po ashtu refuzoi kërkesën. Rastin fortesër ka hapur gjykata speciale për shkatrimin e pajisjes për përgjim, dërsa të dyshuar janë e prori drejtorisë së pesë Goran Gryoski, të cilit i është marë pasaporta. Marja në pyetje janë Kulovskës dhe të dyshuarve të tjerë ishte ndërprer për shka kërkesës së pësëpës pës që pop Stefania të mos jetë gjykatës e lëndës. Pas vendimit të apelit, në gjykatën penale do të duhet të vazhdoj marja në pyetje të dyshuarve. Si pas ambasadës së partë të fëmijëve në botë me gjashi, dhuna nuk një hëngjyrë dhe nacionalitet. Duke komentuar vrasje në Almirit 4 vjeqarë, drejtori i kësaj organizate, Dragi Zmijanac së tha se këto njëjarit të rënda dhe të dhimshme duhet të shërben si kujtes për pasojat e uretjes, jo tolerancës dhe dhunës. Dhuna nuk zgjedh në gjyrë të lëkurës, as nacionalitet dhe as mosh, se cili fëmi mund të jetë viktime dhunës dhe gjdo kryerës i dhunës duhet të sankcionohet. Kështu kanë reaguar nga ambasada e parë për fëmi në botë me gjashin në lidhe me vrasjene 4 vjeqarit Almiraliu. Drejtori i kësaj ambasade Dragiz Mianas thëse nuk duhet të lejoj që numri i viktimave të reduktojt vetëm në numrin statistikor tocno posocivme дека треба да се санкционира секој. Kem i theksuar se duhet të sanksionohet çdo kryerës i dhunës dhe në reagimin tonë është të theksuar se dhuna nuk zgjedh ngjyrë të lëkurës, nuk zgjedh nacionalitet, as moshë dhe se se cilët që është të sillë keq përpara ligjit duhet që të mbajë përgjegjësi. Ai tha se këto gjarje të rënda dhe të dhimshme duhet të shërben si kujtes për pasojat e urrëties, jo tolerancës dhe dhunës. Da gradime kulturën na mirë. Me... të ndërtojmë kulturë të paches, të dashurisë, të mirëkuptimit, që të ketë sa më pak urrëti nacionalizëm dhe shovinizëm, sepse vetëm ajo mund të angritë se cilën shëqëri qytetare, një shëqëri multikulturore si që është Republika e Macedonisë. Javën e kaluar si pasoj e një goditje jetë të qëllimshme me vetur në dëroj jetë katër vjeqari Almir Aliu nga Kumanova. Njarja ka ndodhur disa metra larkë shtëpisë është shëndetit në Kumanov. Ku Macedona si Boban Ilic me veturën e ti ka goditur qëllimisht Almir Aliu bashkë me prinderit e ti. Njarja si ka paraprir një grindje verbale në shtëpinë e shëndetit me zbabajt e Almirit dhe Bojan Ilicit. Macedonia u zhyt në një borç prej 650 milion eurosh në përmjet dhënje së eurobondit të rinë me antës të cilit qeveria do të siguroj mjetë për bugjetin e shtetit për këtë vikt dhe për vitin e antëshëm. Borgji do të paguhet për 10 vjetë. Qeveria vazhdon me huamarjet Me dhenjën e eurobondit të ri, shtetit do të të hynë në borgjë rekord për 650 milion euro në tregun e huaj kapital, si pas vendimit e qeveris të marrë më njëzët e një qeshor e që është publikuar në gazetën zyrtare, eurobondit do të paguhet në periud për e 10 vitesh dhe do të jepet për mes përfajsis së Deutsche Bank në Londër, ndërsa do të kuotohet dhe do të trektohet në berzën e letrave me vlerë të Irlandës me parate këti eurobondi, qeveria njofton se do të mbullohet të deficitit përgjetor për këtë vit dhe për vitin e arshëm dhe do të rifinancohen huat e vjetra. Por, si që shkruan agencia Reuters, nga një mbëdhjet koriku për fajtësuesit e Macedonis, do të filloj një sëri takimesh me investitorët në Britanitë madhe dhe në Shëba, të cilët do të ishin blerës potencial të letrave me vlerë të huas, të cilat do të japën Macedonia në tregun në të financave. Vendimin e këtil të qeverise ka kritikuar ashtë për LSDM-ja, deputetja Lidia Dimova dekleroj se përpjekja e sot me e pushtetit të Nikola Gruevski për t'i futur në borsh qytetarët me 650 milion euro për mes dhënjës të eurobondit është dëshmi për këtë pushtet kriminele korruptuës se me qëllim i nga fondet IPA dhe nga tregjet qasës e evropiane që të mund të marin hua paratët cilat mund t'i hargjojnë pa kontrol. Ako vlasta në Gruevski Nëse pushteti Gruevskit kishte për qëdim të siguroj jetes më të mirë për qytetarët e Macedonis, do të bëndë të gjithë shka që është e mundur të shrytzoj parate fondeve i pa në luftën kunder korupcionit, qeverisje të mirë me financat publike, ndërtim të projekteve infrastrukturore, ndërtim të infrastrukturës sociale, përmirësimin e arsimit e të tjera, por familja në pushtet dëshiron para në gjepat e saj. Nga lësë dëmë, akuzojnë qeverin e Gruevskit se pasi parate fondeve IPA është vështirë të shfridzojnë pa kontrolin e institucioneve evropiane, marrin para hua të cilat mund t'i menagjojnë në atë mënyrë që të pasurohet vetë familja në pushtet. Po refuzon amandamentet për rishikimin e bugjetit të cilat parashikoni në darje në mjeteve për investime në vendbanimet shqiptare. Derisa Ministri Finansave Kiril Minovski nuk i pranon të amandamentet, deputetet e BDIs nuk ndodhesh në sal. Ndërko deputetet nga radhët e pëdëshës akuzuan deputetet e BDIs se me vendim bështesim bugjetet dhe rishikimet e bugjeteve në të cilat nuk janë të përfshirë shqiptarët. Amendamenti nuk pranohet. Kjo është përgjigja e vetme ndaj amendamenteve për rishikimin e bugjetit të qeveris, me të cilat kërkohet që të ndahen mjetë për ujësillës, rrugë, shkolla dhe kushtet tjera elementare për jetes në vendbanimet shqiptare. Për të risa gjatë së dytë të debatit për rishikimin e bugjetit të qeveris, diskutoheshin amendamentit e pëdëshës me të cilat kërkohen kushte elementare për vendbanimet shqiptare, Ministri i Finansave Kiril Minovski nuk i pranon të ato, ndërsa deputetet e bëdëjis edhe pse e mbështesin këtë rishikim të bugjetit nuk ndodheshin në salë. Amën banot në se prifaj. Amën banot në se prifaj që kuj barës burë. Nga pëdëshë, ka reaguar deputeti Ernat Fizulau, A i akuzon deputetet e BDI se janë shpirt shetur dhe me vedie mbështesim bugjetet dhe rishikimit e bugjeteve në të cilat nuk janë të përfshirë shqiptarët. Letvin këtu dhe të thënë qytetarve se nuk ka ujt të tovë dhe ne nuk e pranojmë amadmanin e pëdëshës që ujt të tovë të ketë ujt. Nuk e pranojmë amadmanin që spitalit të tovës të kryot të, të ketë kushte minimale e, si klinikë. Nuk e pranojmë amandmanin e pëdëshës për të punit nga, nga shdo skute e qytetit e tovës që e, edhe ato dhe nuk e ndërtojnë dhe se edhe me mbeturina bëjnë krim edhe korupcion. Nga bëdëi për rishikimin e bugjetit, u shprehen vetëm gjatë ditës të djeshme, kur deputeti Regjejl Ismaili deklaroj se e mbështesin propozim rishikimin e bugjetit të qeverisë ndërsa nga PDSH, këtë e kanë quajtur si bugjet anti-shqiptar, pasi të gjitha projekteve në vendbanime shqiptare u janë marë parat dhe janë dedikuar në projekte në vendbanimet Macedonase. PDSH ka dorëzuar 320 amendamente me të cilat kërkohen mjete për spitale, rrug, ujselës, shkolla dhe kushtet tjera elementare në vendbanime shqiptare. Kuvendi do të diskutoj për propozim rishikimin e bugjetit deri në fund të javës që vjen dhe më pas duhet të votoj për të mbështetur ose jo këtë propozim të qeveris. Pjesmarësit në samitin për investime në Balkanin për edhëndimor kanë deklaruar se respektimi sundimit të së drejtës është element të lëpsor për investimin e mëtejmë në vendet e rajonit. Në samit u tha se Evropa nuk do të ndërpres procesin integruës në Balkanin për edhëndimor, por për kundra zi do të ndihmojë sa më shumë të jetë mundur. Respektimi sundimit të së drejtës është element të lëpsor për investimin e mëtejmë në vendet e rajonit. Që u tha me sjera është që gjatë pres konferences së sot me të odës ekonomikët e Macedonis, ku është palosën konkluzionet nga samiti i tret, forumi investu e si odave shembul për bashkëpunim të shkëllqyër në kuadr të Balkanet përendimor. Kryesuesi i kuvendit të odës ekonomikët e Macedonis, Antoni Peshev, pjesë në samitin e tret për Balkanin që umbajt më katër korek në Paris, tha se si kjo samit ishte për rikonfirmimin e proceseve që janë në zhvillim. A i tha që Evropa nuk do të ndërpres procese në Balkanin përendimor por për kundrazi do të ndimoj sa më shumë të jetë mundur. Disa her, madje nga komisari Han është potensuar që sundimi së drejtës dhe korekcija ambienti ekonomik, liria e tregut, do të jenë element të rëndësishëm për investime në rajon. A ishtoj se për vendet e Balkanit përëndimor ka perspektive evropiane dhe se ata duhet të intensifikojnë bashkëpunimin e tyre, ndërkohë si pas ti në samit është diskutuar edhe mbi iniciativën që gjatë shtatorit të mbajt në shkup konferenca për ngritje në standardeve për shkëmbimin e informacioneve elektronike me si sistemeve doganore në shtetet e rajonit. Përvoj e Macedonisë e cila implementon sistemin për 8 viteve dhe kaluara, flet për transport intensiv të malit në vendet e rajonit që akoma janë të ndara me kufi. Vlerësuam se bashkëpunimi mes drejtorive doganore duhet ngritur në një nivel më të lartë, sepse me vendosjen elektronike të evidences do të përshpejtoj qarkullimi malit dhe udhëtarve në vendkalimet kufitare që është kush për rritjin e shkëmbimëve trektare. Samiti i Parisit është mbajtur në kuadrë të procesit e Berlinit, i cili përëfshim vendet e Balkanit. Kreministri Kosovës, Sisa Mustafa, ka deklaruar se demarkacioni do të procedot në kuvenda, shtu si që është para duke mos përmendur në një datë. Në Varshaf po zhvillot samiti i radhës i NATO, sekretari Stoltenberg deklaron se nuk dua një luft tjetër të ftoftë. E cimë si dhe me zhvillimet nga rajoni dhe bota, Kryeministri Ministri Kosovës Isa Mustafa ka deklaruar se demarkacioni në kuvend do të procedot ashtu si që është para par, duke mos përmendur në do një datë të saktuar. I pyetur për kërkesat e bashkimit e Europian që demarkacioni të procedot para pushimeve, a i ka thënë se do të punojnë ashtu si që ka kërkuar bashkimi e Europian, ndërsa ishë Ministri punve të jashme të malit të zi, një herësh ishë ambasadori këti shteti në Washington, Mio Drak Vlahovic, Republikas Kosovës dhe zi duhet të vazhdojnë bashkëpunimin bilateral dhe të fokuson në proceset integruese drejt bashkimit evropian. Në Varshaf nisi si samiti dy ditori NATO-s në të cilin marrin pjesë krerët e shteteve dhe qeverive të 28 vendeve. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, tha se nuk duam një tjetër luftë të ftohtë. Filoj sot në Varshav samiti dyritori Natos në cilin marrin pjesë krerët e shteteve dhe e qeverive të 28 vendeve. Në vëmendjet samitit është konflikt i ri me së Natos dhe Rusis që nisi në prill të vitit 2014, pasi alianca veri Atlantikin ngriju gjdo bashkëpunim e Moskën pas ankesimit të krimes nga Rusia, si dhe lufta kundër Isisit. Pritet vendoset shtimi i prezencës së trupave të NATO-s për të përforcuar kufit lindor të Europës. Sekretari për gjithë shëmi NATO-s, Gjen Stotterberg, para hapjë zyrtare të samitit, tha se nuk duham një tjetër luft të ftoht. Russia is our biggest neighbor. Lufta e ftoft ka ngellur në të kaluarën. Jemi në kërkim të një dialogu konstruktiv dhe të kuptimt me Rusin. Rusia është të fqinjë mëj mali NATO-s dhe për këtë arsujë është e nevojshme kriimi i dialogut. Stotenberg tha se kanë fërcuar mbrojtje në ajrore turqis me sistemin e alarmit të hershëm dhe kontrolit dhe sistemet e mbrojtjes raketore. Stotenberg theksoj se në samit do të mere gjithashtu vendimi për ndarjen e informacioneve të sigurta me koalicionin dërkomtar kundur rësisit. To... Do të fillojmë me trajnim u shtarak në Irak, do të vazhdojmë të i përkrajmë Jordanin dhe Tunizin dhe të ndihmojmë Libin. Duke folur për vendimin për largimin e Britanis nga bashkimi Europian, sekretari për gjithë shumë i NATO, Stotelberg, tha se Brexit mund të ndryshoj mardhënjët e Britanis me bashkimin Europian, Pra kjo nuk do të ndryshoj rolin e rëndësishëm dhe Britanisë në NATO. Nërka për Rusin, kjo samit është këthimi prapa në mardhënjet me NATO. -në. Kreu i Komisionit për politikën e jashme në dhomën e lartë të parlamentit Rus Konstantin Kosachov, ta se rezultati i këti samiti do tjetë anulimi i pashpalur, si që qua e tja i i aktit themelor NATO-Rusi që u miratua në vitin 1997. Presidenti amerikan Barack Obama tha se sulmi fatal kundër oficerve të policisë në Dallas ishte akt mizor, kalkuluar dhe i neveritshëm dhe ai nuk ka arsyetim të mundshëm. Pesë policë në Dallas janë vrarë dhe gjashtë të tjerë janë plagosur nga të shtonat snajperike gjatë protestës kundër dy vrasjeve aktuale të personave Zezak nga pjesëtarët e policisë në Minnesota dhe Louisiana. Policia Dalasit njoftoi se mbrëm vën së paku 2 snajperis kishin sulmuar në stilin e pritës kundër oficerëve. Policia ka njoftuar se tre vet janë në aresë, ndërsa personi i 4 i dyshuar dushtu, kishte këmbyrë të shtona me pjestarët e rendit në një garash për parkim në qender të qytetit. Mediat lokale ka në raportuar se i dyshuar i 4 ka vdekur nga të shtonat e vetë shkaktuara. Njëri prej të dyshuarve ka deklaruar se ishte i motivuar që të vriste policë të bardë si hakmarje për vrasin e vazhduashme të afro nga policia. Sulmi kunder policisë u bëgjat protestave të mbromshme, kryesisht paqësore në disa qytete në shtetet e bashkuara. Departamenti Amerikan i shtetit do ta rihap të rihap një jetim të brendshëm për keq menagjimin e mundshëm të informacioneve të fshehta nga ana ish sekretares Amerikanet të shtetit Hillary Clinton. Departamenti Amerikan i shtetit në anartë të këti viti e kishte filluar një jetim të brendshëm pasi ishte shpalur se 22 e mailat të zonjës Clinton dhe serveri privati ishin me fshetësi dhe lartë. Ky jetim ishte pezulluar në prill në mënyrë që të mos bëhe përzirje jetimeve me agjensin FBI. Zëdonë i Departamentit Amerikanë të Shtetit John Kirby tha se jetim rihapet pasi Departamenti i drecis vendosi që të mos paraces as një akus penale. Ky vendim u bëdër i sa drejtori agjensis FBI James Comey tha mbrëm gjatë një dëgjimin në Kongresin Amerikan, se a i do të akishte shkarkuar ose do të akishte ja të requr pas tërtin e siguris se cilit antar të FBI-s, i cili do të kishte durguar e majla si kur që vepruan në ndihmë si të zonjës Clinton. Një grupë monitoruës thotë se së paku 15 civil janë vrarë sot gjatësun me vajrore nga aeroplanët e pa identifikuar kunder qytetit së Darkush në pjesën veri përendimore të Siris që është nën kontrol të militantëve. Observatorisja Sirian si për të drejta të njeriut me Selinë Londër që i ka monitoruësit në teren tha se 20 personat të tjerë janë plagosu në këto sunme në Darkush që është nën kontrol të frontit al-Nusra që është grupi afert me Al-Qaedën. Së paku 15 vet janë vrarë për një fëmi dhe 6 grata, shefi i këti observatori i Rami Abdelrahman. Rahman. Më 6 korik, qeveria Siris ka shpadu një anë pushim 72 orësh në gjithë vendin për festën e bajramit. Nuk është e qartë nëse në këtë anë pushim përfshien hapsirat nën në kontrolin e alnusrës. Skulptori Gjelil Rufati u prezentua në para publikut me një ekspozit me vlerat të veçanta në galerinë komtare Malastanica. Ekspozita në në kuadrë të manifestimit Vera e Shkupit, një cikëll i ri i punimeve që përfshin një vizit të gjerë tematike. Një autor më shumë i punës se sa i marketingut i cili para pëlqen të krijoj e jo të vetë promovohet. Ato pak ekspozita personale që ka pasur mbahen mend gjatë kohë pasi ti keni përcjellur. Një artist me të gjitha nishanet. Mënyra se si Xhelil Rufati pozicionohet karshi njerëzve dhe jetës, si rezollin dhe i ndërton parimet në jetë, janë frymëzuese sidomos në këtë kohë, pasi shpesh harrojmë koha së shtë abstrakte, kohën e bëjnë njerëzit, e bën si cili prenesh veç e veç. Pa dyshim, a është dhe profesori mirë universitar. Studentët, përveç për zanatin, kanë nevoj edhe për modele pozitive, për ligjerues me biografi. Përfshirja tematike e ciklit të rritë të skulpturave të rufatit është e gjerë dhe shumë shtresore. Përveç që formë geometrike dhe abstrakte cilët i kam realizuar në shumicën e veprën të më parshme, në këtë ekspozit kam prezent edhe figuracionin. Dhe me thanë, kam prezent figuren e Dardanës, të cilën e kam nuk, kam prezent një figurë të cilën e lidhi edhe me hapsinën ose terenin për nga vijun, të me thanë, rekanën të, të cilën, të cilën, të me thanë, janë disa figura edhe figure avaltarit e këshume ratë. Të dhe me thanë, kjo është risia të cilën s'jelën në këtë ekspozit, gjë që më parë kam, kam qasur problemin të cili ishte lidhur me mitologjit, me të kaluarën antike, të me thanë, në pjesën e, e, e i lirë, të shikimit, folklorit, veshmbathjes që është karakteristike, do me thani, jam inspiruar, arqitekturën, drugdhendjen, të cilët jam prezent në malsin e rekës. Organizuar në kuadrë të verës së shkupit, ekspozite e skulpturave të Gjelil Rufatit, një njarje e veçant figurative e vitit 2016, do të qëndroj e hapur dy jaf në galerin kombëtare Malastanica. E pra shikus në nëruar me këtë informacion për mbyllën të edicion Lamesh, falim deri për mua në duaj, natën e mirë.